ja mä olin tietenek sä lyöis peimas juhte hei. Uuni priives si törsi hinna tsikias. Elä skiet pei Kosovas. Skapa brat primo, skiit sa brat. Sä ta jäpi kët kikki trotar tipet. Kadal ti, mosi vet. Se kjo është hardcore me fjallur të bu. Shumica grupe grupe, se o bën pëshin se dhe se cili për veti. E këshyri të rejtër unë bashkon aty. Ku kam din për shprej, syri im paranoja i u shplek stres. Qili syta pëshe realitetin, gracitja shtore. Edhe pushtetin, gracitja sht. Edhe kulturën e Evropës, gracitja sht. Edhe zadër e Kosovës, gracitja sht. Jasht, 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 jasht. Migracit jasht, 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 jasht. Migracit jasht, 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 jasht. Migracit jasht, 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 jasht. Sa është të plovit me gari, po bisi me ort kolera. Mu shdo ti do ka me zari, ju me s'pin ndryshme na serie. Ju po vini vesura, unë për shdo ti po bitu ndik. Ina që qesh ma kanë tutën sa atë si s'guzoj me mësit. Se unë s'pon jenë rehi domën, unë e ko nuk të shojnë olën. Unë e veshta heki flamën, unë e jam pasha si ti. Pishe shdo fjatë vetën e manë, tërsa ti musën vështosh. Njesër harën shka ki falë, zdo me falë që po të falë. Njesës të kthej me njëherë, halati me shtinge qyqa. Halati me butonerë, nga një takshi ore pera. A kulera, atë qka jeni, do tri fjoni për shku juve. Mami, babi, euro, kreni, për qa tala jem bashku. Se po dojmi në kërë sistemi, nëse kiti di shka kundu. Shumë e tash gjithi problemi, nëse me të si kasim. Posim si me pitë për voje, se që të manë gjithë si kunakin. Një që qitë si ju jashtë ju jesë. Jashtë, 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 jashtë. Juk e nashtë, jashtë, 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 Poma i në cof s'ka një herë heshtja pun. E heshti në kove përgot sa mluti gjithë dut. Mo e rema pra era që të klap muzika e karika. Femre pari t'ju propos. Su që leni ju këtoj sa ore dryshim t'u e los. Krekini një qëllim që nuk ka i skupim. Të mos të mu kini bo kur pjoni t'u thompim. Ka lezet s'ka lezet rejbi tjetër më për vetër. Uje për kun po e qëtë se s'ka qenë më kona. Se s'prejtaj për kush do zë serve t'a bo paja. Kara t'u që bërë muzik ti me postone t'a të shtra. Me VIP s'laj gore se ata je me në grade. Veç ka të kush peshe vjede për me shti hunde e stjode. Kjo muzik sa për pare. Kjo s'ka tre pjera nësi mu shti gjiba për. Unë e fulli kon zhan gjira kërë. Jasht, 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 jasht. Në kërë qim jasht, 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 jasht. Jasht, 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 jasht. Na genocid jasht, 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 jasht. Le Luna with your secret familia. You seen Kate. You got seen a carriera e psurge ga pas. Vre putralën e nos, o hysen. Kume ta qiru odin e nos. Kume qka tru jet, kume ta prish. Ejo me samen, kryni kush i thot vetës brinz. Kure të qi ka mrejt, ta qi ju doket zi klinz. E mu bëm brime t'in gati, se s'pi shkaj ke fati. Kush ta njidhja dhemen, ta bas ga pasi nati. O hysen, ty lide me i pop si hi. O peder mikrofoni me kat, du ka të zi. Du me folin të atë pëll, aj nuk pushitet. Po ne se prini homoseksuali qa pritet. Sa her po fol për mu, ti po njësi shpi. Vedi për të s'kim pole për mu. A beshte qa gjedi o rysen. Mos harra jem aleken. Lehi popin që ka jem se s'po vysh e sen. Ty duhet mare me tarë. Një ton di ku që shqiptar. Kur je i zis jara a kishe kon një bar. Po s'je jem a gjo plas do pop se shkeli. Të rinë si e zeli të rën lop ta mjeli. Nane dhe sklep si ti do këtë vetja maj miri. Ka një zotin me në femen. Ka vo mas nuk pa iri. Ti e në që shta qet. Për atë të zhut se me shvet. Mos i e qa shpil nane atë qa ka. Si fërën për bëllë e dinë ku jam. Ajde ku qohet ka zëj për tëra dhe tu. Që në bëllë nuk e zohet. Jem që i familjen të tambi. Ju mëti, ju t'keni, ju rogi. Ej pari dhjetë mami ku një hapta. Që familjen bëllë e dinë ku jam. Ajde ku qohet ka zëj për tëra dhe tu. Që në bëllë nuk e zohet. Jem që i familjen të tambi. Ju mëti, ju t'keni, ju rogi. Ej pari dhjetë mami ku një hapta. Për zhali. Oj fremen, shpin temen. Vëdo me bo emen. Veç emen që t'allu. Ka më kone emen i nemur. Kejt, ka në kesh me ty. Po përfqim. Pësë s'ju ka të
trenira qista stima. Po që ritmi ruse ma po co rebelia tu. A të qakarin e non stipon. Kopion mu ki qep me kua si kuron. Po sta roko qën. Se kjo karjera su rap që e ki pas murfon. A thu Viktori viktim. Un ta qki familin. Ta qi nonen e keqi që sa glon e ki shkin. A nos ta purgara. E shtyrin gojnje qaram. Se ku kujt kari s'pi veqen. Kepe dinje bajat. E sha e kryzin sa du. Se un e pref nuk jam. Veç bone shabe shqiptari mund të qi kejt do jam. Ti je las kut sotos. Ki veç fjale di. E gamoni kompitere ta shum shetrimi. Po ti më të vërski që rëbeli e ta. Meri kumqin mi kici e shtinim bërë të gjina. Edhe jeta ku shkon, kërkush mos ta rran. E i funari gjarbani, Viktori që të të sja. Familjo pëllë e din ku jam. Hajde ku qohet ka zlip e tira dhe tu. Që rëbeli nuk kësohet nga që familjen të tambi. Ju pyti ju skeli ju kami. Viktori dhe i të mami ku një hap të qohet. Familjo pëllë e din ku jam. Hajde ku qohet ka zlip e tira dhe tu. Që rëbeli nuk kësohet nga që familjen të tambi. Ju pyti ju skeli ju kami. Viktori dhe i të mami ku një hap të qohet. Me kartë për gjatë kohëllet. Të shanë shimë nëmë. Qep Putek bo bambushe. Të përshkja që në të suave. A beshe qa gjo mu dollën që me nuk qanë hekër. Rëpër e s'jani funi të të ekstrin kur o tepër. E të pagun në shpia hanë këti të risë. Pasha nuk mund të fena që s'ke dhe në mis. Rikoshti atmeria repi trebi pas ka dështu. Tulli farmali ka të nari që ti ti do me knu. A hum doki s'pe një vetën qëra mu s'ki shurdu. Me zoni tëm t'ki latë kërkot s'ki me shku. Ta zhaj s'ko që me të të disa por dhe që ku ju pëllish. A t'ka baba s'kullara jo që të pëllish. E kur mi bëgjën dhe të disa qërë në shtë të fej. Vesh mu s'pashën e jo të s'kile turën të fej. Që vash ishtë në Viktori si akari dhe dhe mbosht. Ka që me ram provokimi ka erbi për pida dhosht. Do anonima do cuca që që shingurca. Me mu mu që duca po i s'kini as luca. E shko t'pulla që të pila që dhe me kanë me mra. Mos i lak një buz me shvati hava pida. Hajde mu pa. A këti i zeni për një qiva që më tja shkiva u mërë. Sa por rëpenin kështë.